Të parandalohet çfarë do keqpërdorimi apo çfarë do vepre në kuptimin e shkeljeve ligjore për sa i takon kufirit. Është një kontribut në funksion të qytetarëve, të lëvizjes së lirë. Transfer na нашите граѓани се со цел да имаме што е можно по-добра комуникација како две држави. Në vend se të ketë dy kontrolle të ndara, tashmë kemi edhe në këtë pikë kufitare regjimin e kontrollit hyrje-hyrje, fal bashkëpunimit të dy qeverive, të dy ministrive, por edhe të dy policive dhe dy shërbimeve doganore të vendeve respektive. Unë besoj se kjo do të sjellë të mira për qytetarët e dy vendeve, e posaçërisht për banorët e kësaj zonës kufitare, po vret një bashkëpunim shumë i mirë i dy policive në mënyrë që të parandalohet çfarë do keqpërdorimi apo çfarë do vepre në kuptimin e shkeljeve ligjore për sa i takon kufirit, krimeve ndërkufitare apo çfarë do lloj aktiviteti tjetër ilegal. Për një periudhë të shkurt, pra nga pritje me kolona u shndru në pritje 1 minutë 2 për qytetarët që dukshëm e ka bo më të afërt Shkupin me Prishtinën. Sot e bëjmë Tetovën më afër, domethënë me Prishtinën dhe qytetet tjera. Pra dëshmojmë që këto dy qeverit janë qeveri në shërbim të qytetarëve, në realizim të projekteve që lehtësojnë qarkullimin e tyre, lehtësojnë domethënë edhe qarkullimin e mallrave. Dhe mendoj se edhe këtu në Jazhinc është një kontribut në funksion të qytetarëve, të lëvizjes së lirë. Задоволство со пуштањето во функција и на овој граничен премин помеѓу Македонија и Косово го заокружуваме границата спрема Косово, овозможуваме побрз трансфер на граѓани помеѓу нашите две држави. Пуштањето во функција на граничниот премин Блаце се покаже како многу функционално на овој начин, така да се надевам дека и овде на граничниот премин кој што се наоѓаме моментално, исто така ќе имаме апсолутно подобра функционалност, побрз трансфер на нашите граѓани, се со цел да имаме што е можно подобра комуникација како две држави.